Turizmi arkeologjik dhe historik është një aset i madh i Shqipërisë. Vendi ynë është ndër të rrallët në botë sa i përket trashëgimisë historike. Kjo pasuri e madhe nuk vlen vetëm për të sjellë në Shqipëri turistët e huaj, por edhe për të promovuar turizmin vendas. Madje jo vetëm atë brenda kufive ekzistuese të vendit, por edhe kudo ku jetojnë shqiptarët në Ballkan. Me shumë interes shihet dursi edhe nga gimnazistët apo studentët e universiteteve tona, të cilët formojnë shpesh grupe udhëtimi për të zhvilluar një ekskursion Breslanës. Ky grup të rinj nga qyteti i Beratit kanë mbërritur enkas në Durrës për të njohur nga afër me amfiteatrin romak, muret bizantine dhe kullat tipike veneciane dhe anjuine. Sigurisht që nga një lartësi dominuese mbi Adriatik, siç janë këto kulla fortifikuese të Durrësit të lashtë, dëshira për të bërë fotografi është vërtet e natyrshme. Jeni një grup të rinj që keni ardhur nga Berati. Kush e ka kalan më të bukur, Berati apo Durrësi? Po tani, normalisht i Berati, por ne që jemi nga Berati, normalisht i Berati. Për te i kësa i batute, si ju duket kalaja e Durrësit? Nuk e di, e bukur, më pëlqen. Nuk kam do një këshu për të thënë, është e bukur. Mjaftë të mirë, për derisa kemi ardhur këtu për ta vizituar, për ta parë, besoj se është mjaftë bukur. Edhe pse jam nga Berati dhe normale Berati për mua është më i bukur, por edhe Durrësi është mjaftë mirë. Viti parë që vi këtu për studime dhe është mjaftë mirë, është mjaftë i bukur. Më pëlqen. Çfarë ju pëlqen më shumë nga Durrësi? Na përmendi, na renditi në disa gjëra konkrete. Arsyeja vetëm që kam ardhur, jo vetëm, ndër një ndër arsyet që kam ardhur për studime këtu është sepse më pëlqen shumë deti. Kam kushërinë këtu në Durrës dhe erdha për të vizituar edhe pse është ftohtë, nuk është koha për të bërë plazh. Është një pamje e bukur, shumë më pëlqen shumë Durrësi, është qytet shumë i mirë për mua dhe do të doja që vitin tjetër të vija edhe unë këtu. Nga lartësia e mureve fortifikuese të Durrësit dallohet qartë me sy të lirë dhe mali i Tomorrit apo ishullit Sezanit. Sigurisht, nëse moti të lejon një fushpamje të tillë. Gjithsesi, ekskursioni i vajzave beratase në Durrës i njohu ato edhe me një mrekulli të pazbuluar, siç është ky perëndim dielli në muajin janar.